Në prezantimin e kandidatit të Partisë Demokratike në Tiranë, Adi Haxhymeri, mori pjesë dhe kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Agronduka, i cili komentoi deklaratat dhe kundër deklaratat e dy aleatëve që qeverisin vendin 4 vitet e fundit. Po, në gjojsa mitingun e LSI-s nga vajë, ato që folën, dhe më në fillon nga presidenti aktual Lirmeta deri të ai kandidati, etiketimi për Edram ishte faqezi, kryemashtrues, drogaxhi, ne s'kemi thonë gjë, kanë thonë ata. Nga ana tjetër, Rama thotë që nga fillimi, unë kam qeveris me tepsi, sepse nuk më lente meta me qeveris. Pra me konsciencë, 4 vjetë rrisht, ka qeveris me përqindje, pushtetesh dhe pa asnjë lloj lidhje organike programore. Agronduka i kërkoi antarësisë së partisë që driton të votojnë për Partinë Demokratike dhe i garantoi se do të jenë gardian të premtimeve që po bëhen në këtë fushatë elektorale. Natyrisht ne jemi Partia Agrare Ambientaliste, po gjithsesi jemi në sikën e PD-s, do mbrojmë gjithkohon çështjet agrare dhe çështjet ambientaliste, do jemi, si thuash, gardian dhe roje të premtimeve që bëhen. Ndërmjet tjera dhe është premtuar subvencion direkt për bujqësinë dhe bletorinë, si dhe heqja e taksës qarkullimit për naftën, e cila ndikon direkt në ekonomi, direkt xhepet e qytetarëve.